zotrimin, brëma mirë se erdhët edhe son të emisionin Shkruaj Nakull. Kaloj java shumë kolaj, shumë shpejt. Bruno, mirë brëma! Mirë brëma i shpejt. Si të kam si a ke kaloj gjithë javën, që kemi në gjithë? Mirë, mirë bugur, me lajme treja. Ha, nga jepi... Ti lajme treja? Ka marrë vesh... Ti ka përmys bota duket dhe ke marrë vesh të dhe ti. Më ka interesu i shpejt, ka interesu. Gjusto parlamentit nuk ishte votu për vizat. Për ato, Irin Evropë, që ishte aja punë? E kam digju gabim. Jo, mire ke digju ti, për qëne e ki pa parlamenti? Për ju më m'intereson të mua, jo. Po digja pëse nuk ishte në votim gjusë për parlamentit? Jo. Po pëse ka ik gjusë për parlamentit? Nuk e di, vetëm se nuk deshën me votu, mora desh. Po mire, më kur nuk ke informacion, pëse nuk pyrët në një? Ti, a një fëne spijua në një? Duhet nga të regoj dikush më sakt i slet. Kush më sakt për shamo mund nga e të regoj me? Kishim një shok, dhe ishte mirë, fakt, dhe ishte mirë. Si një shok? A kjo është muzike bugën? Pich pante, pante, panta. Din, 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 din. Kush është? Bruno. Flori, Flori, Flori të kam, po cembile. E, pra përëzën që bukur atërëzi, bjeri. Pra përëzën që shë spioni? O, qësh je, Ismet, qësh ka që? O, qësh je, që? Mire! Ke pagu Bruno që ke ju në studio? Po, unë be fare atërëzi, t'gjo. Nësuj. Na grive na lek të atërëzi, lek roja, lek a i të dera, lek a i të montajin, lek a jo të grimi, lek kë na grive atërëzi. Normal, është më shtrejt hysh këtu si sa në spital, që kujtove ti? Që e mësu me në spital me dhonë lek për me hymë. Me spital, thua ti se... Ha? Me spital hynë shëndosh edhe... Edhe? Qonë njerin të mur, do me them. Po? Edhe dini si familje pasaj të mur. Si dini si familje? Po se... Babajt i bje të fikët nga leket që paguan. Po? Shoferit i bje të fikët nga leket e parkimit. Po? Ata tjerë t'i kap në një ja, alergia të... Ja, se leket e parkimit mos ka fund shkot të ashtise. Njimi lek vjetra janë rrisat dush të ashtise. Sa lekë? Njimi lek të vjetra. Rrisat... Të ka zënë me nderja rehat më duket. Jo. Nuk i logarit njimi lekë. Jo. Êshtë një buka të erzi. Pa me ma një buk, për nuk i bjetë fikë shoferit për i buk të ashti. Hajdi tjetër i buk. Ashtu thua ti, po hynë brënda. Po qatë ka si e në Tiranë? Që është e dosi që i kemi vete, mo? Dosi a këtu ka të tëra dekubentat. Me sa shonë që i ka dosi e blu. Gjo këtu. Ha. Jam duke u marrë me vetë tingun. Me vetë ting? Me bubulingun? Jo, jo, vetëtingu nga tërzi, vetëtingu... Vetëtima, bubulima, vetëtingu, bubulingu i bje. Po mësore anglisë e to të duhet a tërzi. Me vetëtingu në kishe tjaj. E, do da që vetë një jetë nesër a tërzi, sa do rojnë? Ja dola një jetë, që duhet mu vetëtingu? Po do të bëjnë të gjithë, se në kanë thënë edhe neve të bëjnë. Ku ju, mo ju fshatarve, apo ju si profesion? Ne fshatarve a tërzi, ne fshatarve të tjeshtë. Fshatarve të thjesht, apo fshatarve me profesionin tënd? Në profesionin tim, duhet të bëjmë të tërë vetëtingun. Kjere këtu këtë tim. Po mi më digja, qëfar ka vetëtingu? Urdra. Qëfar ka vetëtingu? Po ja dhe na kontrollojmë të aburimi, na të vinë të ardhurat e kështu e ashtu e... Sa të dolin të ardhurat ty? Mua? Ha? Po s'kisha shumë unja 3-400 mi, 500 mi euro. Qaj paske bak ti popull me spion lik ti? Me tonat, jo. Me spion lik qaj paske bak ti popull? Jo, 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 jo. Po gjitha me spion lik i ki vu mu? Dgjo. Ha? Këto i kam kursyer nga pension, jo. Te ka të qëti euro i ki kursyer nga pensioni, e? Ashtu, e? Po e kam 120.000 leka dërzi. E, e, ke kursyer fare në kosin e ki... Kemi kursyer... Filxarin e kripës, e, jeni mjeshtra ju, e? Plus kam një bajana, akona jeshtë Flori. Po? Më ka dhënë vilë në Bregdet. Vilë në krye qytet. Bajanak, vilë në, me siguri e ke zënë me kunatën, ti dhe me thanë... Edhe i ke thanë ti thash kunatës e i ke marrë lekë, kështu. Kunatë i shoku Gjemal. Jo dhe jo, po është njëri i mirë, është Flori. Njëri i mirë kur është në hall apo kur edhe kështu normalisht? Jo, a dërzimi falë kështu, vjen a i, ka në falë. Mirë, po, mirë, po që punë keti me vetingu? Punojnë si të policisë, gjithë do bajnë veting. E. Po edhe ju spionve ju kanë kapë vetingu? Po edhe ne a dërzimi. Po që ne da dosit është, që do në, ku e morë?
Po kam këto dokumentat, genialitetet që arithoni ju. Po, genialitetet, po, qëne që i ke aty, ku i ke marrë? I kam të mija ta dërzi. More t'i gjo nga po vjeri herë? Na Durrësi. Na ku? Na Durrësi. Para Durrësi t'isha Shijak, para Shijaku t'isha në Kavaj, në Fijen. Në Kavaj, që dojë në Kavaj? Jo, aty i tha shoferit jemi pak. A, Kavaj i tha jemi pak gaz, okej. Arritë e Shijak, dhe pasaj në Durrës, po mi vë? Edhe vajta në Durrës, ndalova pak aty. Ku? Në Durrës. Ku në Durrës? Ishte një server aty edhe... Serbe? E. Serbe? Server! Server a dërzi, server. Po pse më ti ki vjedh serverin e prokurorisë grecë? Jo, unë a dërzi, jo! Po qatë... Shlidhje keti me vjedhjën e serverin, po se përna rrasë mërë. E, po dhëm vjetë ata a dërzi, po isha dhe unë aty që mora dokumentat e mija, mora dosjen. A, pse? Serverin do thonë që të fshihet dokumentat e gjërë? Jo, a dërzi, jo, jo të tëra, ato që na duesh i vetë. Po mi më të shtje dhe ajo prokurori e Durrësit ka shku prokurori e krimeve trauma, e di që do ju gjeja po jo? Qarë do nga gjeja, Drzi? Po do ju ngrejnë dhe ty, më që... Ha, këta e, po e di, po, to ta përbalojnë ma dhe ty. Do ju ngrejnë dhe ty, më po si do e përbalojnë ngritjen dhe ty, më mos më styre gjërave. Me vështirësi, a Drzi, me vështirësi, qarë do të... Qeqo njësë ka protest? Urdra? Njësë ka protest. Që protest, a Drzi? Ja, do bënet protest. Do vemi prap normalitet, do bënë prap protest, të pun kemi ne atërë. Qa do bësh në protest? Kemi do i detyrë të caktume? Kurdra? Kemi do i detyrë të qartë, caktuar, qartë do bësh në proteste? Ha. I dim vetë ato ne. Si i dini vetë? Detyra. Qa detyra shke pra? Do t'i them javës tjetër se më desprofiron. Ik, Qeqo, se m'ke prish gjithë skaletet. O Qeqo, si s'më dhe gja për Donald Lund, more. Qeqo, për Donaldin, more vesh gjë. E, do iki. Ku? Në Kurgistan, a ku di unë? Kirgistan! Kirgistan, e! Ik, regjia, më zirë Kirgistanin, ta shojnë pa Kirgistan! Mos shkon Kirgistan, zoti Lu! Mediat njoftojnë sot një lajmë, ambasadori Lu se shpejti imrojt ambasador Kirgistan! Një vend valore dhe azin qëndrore me krye qytet Bashkekun, për gjatë rrugës Sëmëndafshit, që dominohet nga malet me borë, leopardët, kuajt dhe baktit e imta. Kështu e përshkruajnë agjencit në këte vend. Me sinqerisht, keq... vjen prej edhe keq për të emrim, sepse duke përjetu vitet e punës aktive të këti diplomati në Shqipëri, një herësh më vjetë rras, mos shko zoti Luna të vend blektor. Ke bërë aq miq e shok këtu, sa për të mbajtur këtu mes nesh. Nuk jeni ju nga isojt diplomatës që shkonin stanet e Kirgistanit. Sa për stane, i kemi ne më të mira, ne në verien njumë. Dhe ti e ke provuar tashme edhe stanin edhe bylmetin shqiptar. A që më shumë ke përvecuar edhe shprejen, ky stan këte bylmet ka. U mësuam bashk, stanet e laberisë janë daluar për traditat e vlerat ushqyse. Si do tjetë, e kemi më të mirë dhalën, jo lallën, dhalën, ne, se mos e ka tronë. Tani edhe kulota është me bare me jonë që bio, nuk ka me ashash në nina. Ti përdove fort për këtë dit. Mos ik, zoti Lu. Shko, zoti Lu. Mos e thuj qafen në Kirgistan, zoti Lu. Mare, si vend malor kë Kirgistani do të bëtë mija ashash i kam inderu. Se këtu në përkodre në përbale e mjellin ashashin. Mos ta kanë qua pas ta fatë në Kirgistan, në zotin du. Me rritje, e? Me rritje a shashi? Jo, jo, gogja, rritje, nga Shqipërien mes të Europës, të mes dhëtë të qëjnë në Kirgistan, gogja rritje, tregon që ke punu mirë. E kam afe pinën aty, e? Tregon që ka punu mirë, ka pas rezultate në punë. Ik, se veç zezën ta kina po. Mund të kam patë zezën ma shumë se tanë, se prej nati tanë radhe vlasnia prej kategori hirët. Në ka radhe vlasnia prej kategori hirët dhe nuk është me qeshë, heqë. Pa është një turpi malë. Po si ka mundësi mërë Bruno. Po si ka mundësi mërë vlasnia djepi i futbolit. Që nuk ka ekip të superiore s'pa i Shkodranë me. Nuk ka më një ekip në superiore që të mos ketë Shkodranë. Që
Nuk ka komtare shqiptare pa 2-3 shkodran me. Me mbrit vaznia me ra prej kategorijet, dhe ka dhe diçka, me sa mura vesht. Financat pas kanë kërën problem, pagat i pas kanë marrë 1.000. Po kush ka qenë atë Aerosmith? Po nuk e di, se dikush të kryetaria bashkis, që është presidente, në fakt presidente si jene, si regull, eh? Sekretari bashkijet i e presidente. Dikush thot është bë për ta shit vllaznin më lirë. Ja i ta blej lirë, se një ekip kategoritë para, kupton? Jo të superiore. Diri këtu kanë arrit, gojt e këqijat, biletit. Me gjitha ka është fatkesi. Sepse vitin që vjen këte kohë, vllaznia do festonte 100 vjetorin e themelimit si klubi i parë shqiptar. E futbolit? Po. Sepse është kriju 1990, pra i bjen që sot një vit. 100 vjet parë. 100 vjetorin të festojnë kategoritë parë, jo në superiore. Fatkesi. Turp. Pra dhe nga vllaznia, që nuk di që atë them, përveç fjallës turp. Pra dhe përshkoj të i turp tjetë, jo në turp, përshkoj në Zerzele. Kusha Zerzele? Zerzele? Qa është Zerzele, ja? Tërmet. Tërmet, jef në i tërmet ti? Ja. Shumë si jef tërmet? Në skuadrë futbolit? Nuk e njeh ti tërmet peqin? Ja. Ti nuk nje Tërmet Peçin që ka bërë një fitore publicitare? Nuk e kam dhe gjuhis për. Është kryetari bashkisë i Tepelenës, Tërmet Peçin. Mipi i komandantit Tore Lab Shefqet Peçin. Oh. Shquhet për gafa. Në të vërtet. Dhe për dashurin ndaj komandantit, që e thret komandant, shoku Edi. Është i vetmi shqiptar idiot që i ka mush muret e Tepelenës me vizatimet e Dirams. Ja. Yeah. I ka vune për palestra shkollash, në për gjithkund basketbolist e Diramen. A thonë që s'ka pa. Bota Shqipëria nuk njef basketbolist tjetër. Ja ta shoj pak qa thot për e Diramen në Tepelenë. Zerzele Peçi. Shëndetje gjithëve. Faktikisht këto duart roketje nuk janë për mua, janë për komandantin. Ja, për komandant. Për komandantin, e? Mima, ti e njip komandantit, e, se thur të këngë, shef që peqë komandanti yn lab. Kështë i labi bjen me kajnë pak edhe këti tonit gjatit. Kjo e thret komandant, e kanë gjaka ta. Ose nuk i shkëputet komunizmi prej shpirtit e prej gjakut e prej trunit këtyre se njerëzve. Si ka mundësi ma sa rajt këqia, sa bari keq pas ka kenë, që nuk u shkullka e nuk u shkullka komandantit. Komandantit hajtë dire. Gjej rastin të falenderoj nga zemra të gjithë pjesëmarrësit dhe ndërçanti kryeministrin e Shqipërisë shokun Edi Rama. Shokun tam, që më thamë, që unë se kam shok. Unë e kam të... Për ku e bënë e shok e dira? Apo unë këta kështu e kanë, shok e kanë me njëni tjetërin, vazhdo. Më lejoni që ta bëj dhe ta ngre paktonin, fale dhe njëherë, se zdua që të them qinter fale falë, po të narroj sa malet, zhvillimin e parkut eolik në Majdosh, energji të rinovushme në përmjet erës, 15 milion euro investoje në Tepelen në zonën e Majkoshit, me 7-10 vënde pune, këj burri këtu i bënë. Jo, 15 milion euro thot me 7-10 vënde pune. Ta garantoj që me 15 milion euro unë ti garantoj 700 vënde pune ti hapi, jo 7-10. 700, po aty dikush të me vjenë shumë duket, vazhdo. Vazhdo mure, ma nëzirë mure atë, që i ka dhënë qeveria, mure si e ka... Po ka burë nëne që ka vënë dorë, edhe vënë dorë këtu, je vetëm ti. Po ka burë nëne, këta më duket e kanë si parti si shpreje. Ka burë nëne, burë, kanë si shpreje gjithë si parti, mure. Nëjse, dorën tërmetit ja vetëm ti, komandanti, legendarë, Ba. Ky një, ajo Spiro Pali 2, se Spiro Pali e ka Skënderbeg të gjatin. Ky e ka komandante, ka
Ngjira, ngjira. I investimeve të përfunduara. Llogarin bëni vetë juve, është 8.1 milion euro që qeveria ja ka promovuar te Belenës. Ja ka qa? Ja ka promovuar. Ja promovuar. Se së një gjithë amin. Do me fulli dhe me fjatë mdhaja këma se është kokra i njërëmtit. Do me thënë, ja ka akorduar. Ja ka dhënë, që është kjale huja akorduar, pa ja ka dhënë. Ja ka promovuar, ma. Gjera e më kokra në fshatari, pa të zirë. Logarim bëni vetë juve, është 8.1 milion euro që qeveria ja ka promovuar te Belenës. Ja ka promovuar, e? Ja ka promovuar? E, dohet thoje, ja ka akorduar, do më thonë. Ja ka dhënë, Shqip. Ja ka promovuar, i ka bërë reklam, 8.1 milion euro, kokra e fshatarit, fitorja publicitare, ku erdhe komunistat pushtek 24-shin me njerës si ti erdhen, me ignoranta si puna jote, pra dhe ka shku Shqipëria këtë farfejet. Sa rajt qia dhella, pas kemi pas, mo. Ajsa ja pife edhe ramës vetë, edhe rama vetë filloj me ba punë me dorë. Qa ke? Duke shumë aq pare. Si? Aq param duke në shumë. Po pra, po filloj me ba punë, i tha ba një punë me dorë, tha këtu, tha. Nxire, nxire që i tha rama. Ma kështë thënë tërmeti që do t'a bëjmë pangroj eftoje këtë salën se kur është djelë do futemi që do pësohemi. Funksionon shumë mirë, edhe duhet shënuar atje dërmet lojra me dorë dhe sauna, edhe përdoret si pas rastit. Lojrat me dorë e përdoret si pas rastit. Edhe sauna, mire ke, aman se ma shpifi, na regjia ma hiqë nuk du të mere ma me qa e ka kjo zelzele peqin. Du diçka tjetër. Dërdoja diçka tjetër që është, shiko, kryeministri, si i ke parë ti? Sa herë e ke parë? Në që mënyra e ke parë? Do me thonë, kam idejnë që ti kryeministrin e ke parë si kërcen. E ke parë në televizor duke kërcy. Apo ja? Duke e dhvallë. Apo duke e dhvallë, duke kërcy, a ke parë? Në në gjirë regjia, duke kërcy. Po. Se e kemi parë duke kërcy, ja. Këtu asë këtë e bëjë shpiropalit, ja. Duk e da dajres. Në autobus. Pra, si valtar, si dajregji, instrumentisti bjenë dorë, që i bjenë me dorë instrumentistit, dajres. E kemi parë, duke në grënë. E kemi parë. Dhe duke... Pra, kina pati hangër. Prezident i famshëm Amerikan, u bëri betimin, tha... Nuk premtoj që nuk të bëjmë, për premtoj të bëjmë gabime të reja, jatë përsërirës. Normal, gabime... Ja, kolego jatë ka pasan, kur vim ne do vjedhim ma pak, ka thonë. Do vjedhim, ka thonë, një shalësi, ati. Kjo tha, do bëjmë gabime të reja. E kemi parë... Si e kemi parë tjetër, kamarjerë? E kemi parë kamarjerë? Po, më duke shërby. Ja. Ja, me tabaka ndorë, si kamarjerë duke shërby. Po, pa tjetër, e kemi parë... Si futbolist e kemi parë, amen. Basketbolist a futbolist? Futbolist, futbolist. Basketbolist, po e po. Ja regjia si futbolist? Ja. Duke gjujt penalti. Në më kujtë dy. Probleme, janë të dy përgjatësi, janë të dy, a pjo dy, ha? A pjo dy, ha? A i shojë brama. Gojnë, gojnë, gojnë. Më përgjatë dy si ka tharë për tjere, pra më hullë dhe pra më gjurë. Kjo nuk ishte në tërë. E kemi pa duke pi. Bra, ma një mëndë që kina parë direkt ashtë tje. Duke kërcy, duke i ra dajres, kamarjer, duke ngrën, duke lujt futbol, duke pirë, në nëzirë duke pirë. Hajde këzua, duke pije. A, se ja dhe duke pije, kemi parë ramen. E kemi parë duke në dhanë bëmë. Duke në dhanë njërëzve mëmë, ja, duke e si e mëmë. Po këtu do e fjallë që të bashkojmë mëndjen. Që do thotë që jo... A shpjeshtër. Bashkojmë mëndjen, dhe thonë, këtë kjep edhe mëmë, ba. Shive duke folë për krimin e, shive. Krimin gju, krimin bus, krimin faqe, krimin goj. Ku? Ngoj. Ngoj.
po. Ma e ku dush le se. S'po shkoj më poshtë. S'po shkoj më poshtë. O, dhe ma poshtë, më burë! T'kina pa dhe ma poshtë! T'kina pa, rame, ne kina pa, gjithë se si, në gjithë si e kina pa ma poshtë! T'kina pa! T'kina pa dhe si veterinë, hiqin për këta, se e pa mjerë shpifuna. Gjithë si veterinë, qarë. Ka populli plot shpreje se qatë ndofë, kur fleme qenin, qatë ndofë kur fleme macen, e tjere tjere. Veterinëri ka vëzhgët vogla, shpia, këtë më tha, jo për lopë, dera, ku e vëzhgët, ba, qaj së mundi e të mere, pra, na shqiptarët nuk ngopin e me ramen, me gjithë se e kina parë duke kërcyër, duke servirë si kamarjerë, duke ngrënë, duke pirë, duke, ashtu, si e pat ju, duke dhanë men, veterinër, agronom, dhe, na, këti populli ka ngellë pa e pa, vetëm duke shku në tualet, ramen. Base ku qofin edhe atë e do i shuhet koreshtja. Nuk e di, se virja këti popullë dhe i video ashtu, se s'ka ngell gjatë jetë për këte popullë. Ta ne i kipër. Po që thoi njerëzit për këte si e kanë po? Hajde ta shuhet mirë që thoi njerëzit. E kemi parë Edi Ramën në çdo lloj mënyre, duke ngrënë, duke pirë lakurish, duke folur për blegtorinë, bujqësinë. Çfarë ju ka mbetur juve në mendje? Tëra së mbrapsht i ka, tëra në interesët i ka, tëra bandës të tia. Ajo është një bandit i tilë që, shtë të them, Shqipëria një vendi me pullushëm, me burime të pashteshme, me një natyrë të jashtëzakonshme, dhe të mos, me burime nga më të ndryshmet, dhe të vuaj këj popull nuk shetë dhe këpse, se banda i ka zëfrymën, nuk zhvillojt biznesi, aq më kejë dhe shëndetësia që u premtua të ishe shdoj që e lirë, pa pages, pa shu, ne po të gjojmë të ditë lajme të qarë thonë të shu, po të thuat, këj popull e të zgjohet. Te thonë njerëzit për te. Njerëzit. Mojë si shumë jugorë kishte që flitëshin për te fjallët mira. Duhet jenë të blerë këta, duhet jenë të shirë. Jo, pjesë e kazanit, edhe këta. E zoja zëtëri, falendroj sponsorin tonë Apkom, që vëtë mundu realizimin e shkruaj në akull. Unë pi vetëm lejtë thiza, bëse edhe ju, është u i majmi e në tregë. E 30 sekunda, publicitet, vetëm 30 sekunda dhe këtemi me pjesë e pjefe.